Selamu alaikum wa rahmatullah. Paqja qoftë me ju. Vijojmë me shpjegimin e namazit. Pasi lexojmë ndonjë pjesë nga Kurani i Shenjtë, përsëri themi Allahu Ekber, pra Allahu është më i madhi, dhe shkojmë në pozicionin tjetër që është përkulja, siç e shikoni në këtë video. Kjo quhet ruku. Në ruku ne themi Subhana Rabbiyal Azim. I shenjtë, i pastër nga çdo emet është Zoti im i madhërishmi. Ndrimi i pozicionit, siç do ta shikoni më tutje, është mjaft domethënës. Deri më tani kemi qëndruar drejt, siç e shikoni në këtë video. Këtu kemi thënë Thena, kemi thënë El Fatihan dhe një pjesë të Kuranit. Ky pozicion quhet Qiyam. Gjatë Qiyamit kemi lavdëruar Allahun. Qiyami ishte i nevojshëm sepse robi ka nevojë të qëndrojë me respekt përpara Zotit, duke e lavdëruar atë. Kjo është në natyrën e njerëzit. Pas Qiyamit, siç ju thash, përulemi dhe kalojmë në ruku. Thot edhe rukuja, pra përulja, është shenjë e respektit, por më e madhe se sa Qiyami. Por pse po bëjmë ruku? Për shumë arsye. Po ju rendis vetëm disa, të cilat njerëzit e Zotit na kanë shpjeguar. Jemi përkulur për të bërë ruku sepse në El Fatiha jemi njohur me Allahun, me atributet e tij madhështore. E kemi pranuar se vetëm atë e adhurojmë. I jemi drejtuar edhe me lutje e me përgjërim. Thot, është parimore që sapo e ke pranuar dikë si gjithçka, duhet të përulesh në prezencën e tij. Pra, thot Hazret Imam Mehdiu a.s. Kemi kaluar në ruku, sepse pozicioni i rukus, që është pozicioni i dytë me radhë në namaz, demonstron që robi tregohet i gatshëm për të pranuar çdo urdhër që do t'i jepet. Thot përsëri Imam Mehdiu a.s. Sepse, pra, arsyet pse jemi në ruku, sepse është simboli i heqjes dorë nga çdo lloj mbështetjeje të dynjas dhe i animit vetëm tek Allahu. Është simboli i njohshmërisë së Zotit, i mbështetjes tek Ai. Pra, ju rendis arsyet e rukus, pse po bëjmë? Thot Hazret Kalifi i 4 i Xhamatit Musliman Ahmedia, sepse në Qiyam ke lavdëruar Zotin vetëm me gojë. Tani duke bërë ruku, po tregon me vepra që ti pikrisht atë e lavdëron dhe atij i bindesh. Kur përulesh dhe i nënshtrohesh Zotit, vetëm atëherë Zoti bëhet yti. Pra, Hazret Mirza Tahir Ahmedi, Kalifi i 4 i Xhamatit Musliman Ahmedia. Pasi i kuptojmë arsyet e rukus, mund ta kuptojmë më mirë edhe lutjen që bëjmë në këtë pozicion. Pra, themi Subhana Rabbiyal Azim. I shenjtë është Zoti im, i pastër nga çdo emet është Zoti im, i madhërishmi. Frazë e shkurtër, por mbart kuptime të pafundme. Shiko se si këtu i drejtohesh Zotit duke thënë Zoti im. Në Thena, pra në Subhanaka, në fillim të namazit kemi përshkruar Zotin, por nuk e tham Zoti im. Në El Fatiha tham Zoti i botëve, Rabbi i botëve. Pastaj tham vetëm ty të adhurojmë. Por duke qenë folës në shumës, pra ishim pjesë e të tërës, pjesë e grupit, ose e umetit, ose e të gjitha krijesave, dhe ju drejtuam Zotit ne duke qenë shumës. Por këtu në ruku, çfarë ka ndodhur vallë? Që Zoti ynë u bë Zoti im. Kjo rukuja do të na tregojë sekretin e udhëtimit shpirtëror, se si Zoti i të gjithëve mund të bëhet yti personal. Disa arsye ju dhash më herët duke thënë se i jemi nënshtruar tashmë, duke u përkulur. Fjalët po i kthejmë në vepra e të tjera, por shikoni si po mbartet e njëjta fjalë, Subhana, që e nisëm në fillim të namazit. I shenjtë është Zoti, i patëmet është Zoti. Pse po e përsërisim vallë këtë fjalë? Për arsye se edhe vetë synimi ynë është të heqim të metat nga vetja jonë. Kur thua i patëmet je ti o Zoti im, ose i pastër je ti o Zoti im, i kulluar nga çdo lloj papastërtie je ti o Zoti im, pasi ky është thelbi i kuptimit subhan, duhet të lindë në zemër edhe dëshira për të vetë pastruar. Duke e parë pastërtinë e Zotit në mënyrë të padiskutueshme,
duhet kesh dëshirë që edhe ti përngjash atij. Nuk është e mundur që unë edhe të kem dëshirë për të mbetur i papastër, pra në aspektin moral dhe shpirtëror, dhe njëkohësisht ti thur lavde Zotit duke thënë se ti je i pastër o Zot. Zoti patjetër që është i pastër, por nëse ti nuk pastrohesh, ti e dashke papastërtinë të pamoralshmen, vesin. Andaj, vetëm pasi u njohe me Zotin dhe u përule përpara tij, dhe vetëm kur dëshiron të pastrohesh, do të jesh i sinqert në pohimin Subhana Rabbi, i pastër është Zoti im. Dikush mund të thotë, askush nuk mund të jetë i pastër si Zoti. Patjetër që po. Nuk mund të jetë i pastër asnjëri. Por Zoti na kërkon që ne të përpiqemi të përngjajmë atij. Sa bukur thot Kurani i Shenjtë. Përvetsoni ngjyrën e Allahut, e kush mund të jetë më i bukur se sa Allahu në ngjyrë. Ne atë e adhurojmë, mbyllet ajeti në surën El-Beqare. Pra, detyra jonë është të praktikojmë atributet e Allahut me gjithë kapacitetin tonë. Andaj në ruku, kur thua i pastër është Zoti im, kjo lutje të mëson fuqimisht që duke e dashur pa pastërtinë, ky Zot nuk mund të bëhet yti. Imam Mehdiu a.s. në një nga poezitë e tij shprehet: "Koi us pak se jo dil lagave, kare pak apko tab usko pave." Një përkthim ndoshta të shpejt, kush dëshiron të dashurohet me të pastrin, atë e gjen vetëm duke e pastruar vetveten. Dhe diku tjetër thot, pra në gjuhën urdu janë këto poezi, "Lagate हैं दिल अपना उस पाक से, वही पाक जाते हैं इस खाक से." Të pastër largohen nga kjo bald, pra nga kjo dynja, thot, vetëm ata që lidhin zemrën me atë të pastrin. Detyrë shumë e vështirë. Duket sikur namazi ta ka shpallur thuajse të pamundur qëllimin, objektivin, por jo, kemi fjalën Rabb në këtë lutje. E kam shpjeguar në shpjegimin e surës El-Fatiha që Rabb nuk është vetëm Zot, por ai që krijon diçka dhe shkallë e çon drejt përsosmërisë. Dhe kur thua Rabbi im, me fjalë të tjera, kjo lutje të mëson se Rabbi yt do të ndihmojë të përparosh shkallë drejt përsosmërisë. Shikoni pra, si e njëjta frazë që të ngarkoi me përgjegjësi të madhe, u kthye në lutje tepër emocionuese dhe shpresëdhënëse. Kur e thua lutjen i pastër është Zoti im, pra Rabbi im, në raport me pastërtinë absolute të Zotit dhe me përgjegjësinë që ti ke të pastrohesh, natyrisht duket shumë e vështirë. Dhe duhet ta thuash këtë lutje në këtë këndvështrim që të zbulosh gradualisht patëmetësinë absolute të Zotit. Dhe po të njëjtën frazë, kur e thua duke ndjer pamundësinë tënde, dobësitë tua shpirtërore, pavarësisht nga dëshira e madhe për të pastruar. Kjo lutje të jep shpresën duke thënë, është Rabbi yt që do të të ndihmojë, sepse duke bërë ruku, ti e ke bërë personale Zotin. Kështu lutja do të ndikojë në varësi të gjendjes sate emocionale. Rabbi im ka edhe një mesazh të fortë. Pra ne nuk themi i pastër është krijuesi im, ose i pastër është i gjithëmëshirshmi im, siç janë ato 4 atribute, por zgjodhëm vetëm Rabb. Tham i pastër është Rabbi im. Kjo tregon se rrugtimi shpirtëror është një proces, nuk arrihet brenda natës. Ka disa që falin namaze disa ditë, shohin në një ëndër dhe kujtojnë se e kanë arritur pastërtinë. Kjo është kundër natyrës së Zotit. Pra natyrës së Rabbit. Ai e sjell pastërtinë të njeriu shkallë, në mënyrë të natyrshme. Kurse ai që ka hyrë në nxitimthi, do të lodhet dhe ka shumë mundësi, pra motivimi pas pak kohe t'i kthehet në demotivim. Jo sepse nuk ka rezultat kur përpiqesh, por sepse duhet rregulluar edhe mënyra e përpjekjes. Për shembull, nëse fillon palestrën me një motivim të madh dhe që ditën e parë fillon të bësh pompa, pra push-ups, njerëzit me përvojë kur të shohin ty, menjëherë kuptojnë që shumë shpejt do të halesh palestrën. Në të njëjtën mënyrë, në botën shpirtërore, ai që me të vërtet është motivuar nga Zoti
pra nga engjëjt e Zotit. Ai hyn në mënyrë të natyrshme, hap pas hapi. I sheh dobësitë e veta, përpiqet të punojë me to një nga një. Fjala Rabb na mëson se duhet të ndërmarrim angazhime të tilla në botën shpirtërore, jo me eufori, por me qëndrueshmëri dhe hap pas hapi. Miqtë mi, ne mund të flasim pafundësisht për këtë lutje, por ja shikoni, akoma nuk kemi folur për kryefjalën e kësaj lutje, i madhërishmi. Pra, e gjithë lutja është Subhana Rabbiyal Azim, apo jo. Pra, i shenjtë është Zoti im i madhërishmi. Shikuesit e mi të nderuar, nëse doni të thelloheni në spiritualizëm, tejet emocionues dhe dritëdhënës të Kuranit të shenjtë, siç po thellohemi në namaz me këto video, juftoj të merrni pjesë në takimet e mia online, të cilat janë vetëm për ata që e kërkojnë. Për të marrë pjesë në këto takime online, mjafton të më shkruani në WhatsApp, Viber ose Telegram në numrin që shikoni në ekran. Pse kemi sjell këtu atributin e ri të Zotit, i madhërishëm, pra Azim, nuk e kemi thënë deri më tani në namaz. Më lejoni t'ju tregoj një detaj të vogël gjuhësor të fjalës Azim, që ta kuptojmë më mirë rëndësinë e saj. Nuk do të zgjatem. Në arabisht, kryesisht janë dy emra që shprehin vetin e të qenit i madh. Njëri është Kebir, siç themi Allahu Ekber, Ekber dhe Kebir janë nga e njëjta ronjë. Dhe emri i dytë është pikërisht ky, Azim. Kebir është i madh në përmasa, kurse Azim është i madh në peshë, le të themi. Pra, Kebiri është objektiv, kurse Azimi është subjektiv. Kebirin mund të dallosh edhe nga larg, por Azimin nuk e dallon dot pa e përjetuar. Prandaj, edhe në Shqip, Azimin e përkthejmë i madhërishëm, dhe jo thjesht i madh. Hazret Mirza Tahir Ahmedi, kalifi i 4 i Xhamatit Musliman Ahmedia, Allahu e mëshiroft, shpjegon shumë bukur këtë fjalë duke thënë që të kuptosh Azim tek diçka e caktuar, të duhet të shohësh një manifestim të saj ose të përjetosh në një ndikim të saj. Dhe kjo ndodh vetëm kur e sheh nga afër. Për shembull, ti mund të thuash se një mal i caktuar është i madh, por madhështinë e atij mali e kupton vetëm kur arrin në rreth të tij. Unë kisha me të dëgjuar madhështinë e Himalajave, por vetëm kur kam udhëtuar dhe kam arritur deri atje ku fillojnë me të vërtet Himalajat, duke i parë nga afër në një majë të tyre, e kuptova madhështinë e vërtet të tyre. Tani shikoni, ne jemi në ruku, e kemi bërë Zotin personal, duke thënë Zoti im. Në këtë rast, kjo lutje të tregon se madhështinë e Zotit mund ta kuptosh vetëm duke ju afruar Zotit, e jo duke qëndruar larg. Po kështu, kjo lutje me pozicionin e përkuljes, pra në ruku, të jep edhe një mesazh shumë të bukur. Madhështinë e Zotit mund ta ndjesh vetëm kur përulesh përpara tij. Sa e fortë që ka kjo. Ti po përulesh, por njëkohësisht shpreh madhështinë e Zotit tënd. Po kështu, rukuja me gjithë këtë shprehje më shprehka edhe ndjesinë e atij që është i zhytur në dashurinë e Zotit. Shpirti i tij duke u përulur me nderim përpara Zotit, pohon: O Zot, dua të shërbej në rrugën tënde në atë mënyrë që qenia ime të konsumohet me dëshirën që të provohet madhështia jote. Miqtë mi, kam frikë se kjo video do dalë shumë e gjatë nëse vijoj më tepër. Prandaj, më lejoni të mjaftohem me këtë shpjegim të shkurtër të rukus, siç na ka shpjeguar Hazret Mirza Ghulam Ahmedi, Imam Mehdiu a.s. si dhe kalifet e tij të nderuar. Në videon e ardhshme do të flasim për pozicionin vijues, qauma, pra qëndrimin pas rukus, qëndrimin e shkurtër që bëjmë pas rukus. Në ndonjë video në të ardhmen do të përgjigjem edhe disa pyetjeve që ju lindin duke i dëgjuar këto shpjegime, si për shembull, si mund të falësh namaz duke i mbajtur mend kaq shumë kuptime e të tjera
inshallah do të përpiqem të jap përgjigje këtyre pyetjeve. Por për këtë ju lutem vizitoni her pas here playlistin për shpjegimin e namazit në kanalin tim në YouTube ose te faqja e xhamatit te video duke zgjedhur programin shpjegimi i namazit. Nëse keni pyetje në lidhje me namazin, mund të më shkruani në koment ose në WhatsApp në numrin që shikoni në ekran. Kështu që faleminderit për vëmendjen.